Gjithnjë më shumë amerikanët po e qëndorën nga shtetësia e tyre, e kjo për shkak të taksave shumë të larta, duke thënë lam të mirë për gjithnjë pasaportës amerikane. Nëse miliona njerëz nga gjithë bota ndërrojnë të marrin në shtetësinë amerikane, vetë qytetarët e SBA-ve po e qëndorën. Të dhënat për vitin 2013 tregojnë se 1131 persona lam pasaportën amerikane në krahasim me 189 të tilla vitin e kaluar. Sipas analistëve, kjo shifër mund të duket modeste, por është alarmante, duke menduar se 2013 ende nuk është mbyllur. Sipas të dhënave publike të Regjistrit Federal, duket se arsyeja kryesore për këtë vendim janë taksat e larta. SBA-t janë i vetmi vend në botë që taton shtetasit e saj jo vetëm brenda territorit, por kudo që ata ndodhen nëpër botë. Megjithatë, ky rregull qëndron për vitesh dhe nuk kishte rezultuar problematik. Shqetësim duket se është ligji që do të hyjë në fuqi më 1 korrik të 2014-s, sipas të cilit të gjitha institucioneve financiare në mbar botën do të kërkohet të raportojnë drejt për drejt në shërbimin e jashtëm të ardhurave në SBA për të gjitha setet dhe të ardhurat e çdo shtetasi amerikan që fiton $50.000 apo më shumë në vit. Nëse bankat apo institucionet nuk bashkëpunojnë për këtë, SBA-t mund të bllokojnë 30% të dividendëve dhe normave të interesit si formë penalizimi për to. Kjo është një përpjekje e autoriteteve amerikane për të grumbulluar $100 miliard taksa të prapambetura nga shtetasit e saj që jetojnë nëpër botë.